ne kemi thonë dhe themi dhe kjo është e vërteta. Ne të heqim dorë nga arsimi kur nga universiteti. I përkushtuar ndaj dijes, një shkencëtar i devotshëm, një profesor që lartësoi emrin e tij me studimet kapitale nga sfera e gjuhësisë e letërsisë, Fadil Sulejmani paraqet njeriu në madh, të cilin një popull i tërë e priti si një Mojsi, që ta udhëhiqte drejt shpëtimit në një kohë pikpyetjesh të mëdha ekzistenciale. Ashtu sikur se e përcolli me adhurim e respekt, duke ndjerë një kohësisht i thësinë e humbjes së madhe në botën kulturore shqiptare. Arsimi Shqip në Macedoni e humbi protagonistin e projektit më e prorë të historisë moderne shqiptare. E humbi priatarin e projektit të ringritjes kulturore, i cili, me ngulmimin prometeik, e çoi deri në finalizim projektin sublim dhe të domosdoshëm iluminist, pa lejuar asnjë kompromis që do ta zvetnonte atë. Si ekzemplar domethënës i adhurimit të dijes, ai ngjan me një Promethe, zjarrsjellës në kohën e turbullimit të mendjes. Sikur se heroi mitik i menqurisë antike, profesor Fadil Sulejmani nuk e ndëroi mundimin e vet me mjerimin e adhuruesve të terit. Vepra e tij kapitale është dëshmi e triumfit të dijes mbi përkohësin obskurantiste. As gjë me policinë, keci kur gjë mos u provokoni. Keci kur gjë mos folni, mos i ngacmoni policët. Ato kanë urdhër i kaquar dikush. Por le të vijë ai që i ka quar këtu le të shë, se ne duam laps, laps duam. Shkruajm duam. Nuk duam armë. Ne kemi zgjedhur rrugën e arsimit. Rruga e arsimit është rruga e paqes, e prosperitetit, e stabilitetit të Maqedonisë. Dhe kjo do të fitoj. Ne do të ndërtojmë një ardhmëri të përbashkët. Prandaj nuk ka kërkush të friksohet nga arsimi nga shkolla. Pra e lutëm e njerë qëtësi, ja këtëtësi, asgjë më zërmeni, rini, studentët e të vazhdojnë mësimin, edhe profesorët e të në tje, edhe pastaj të shpërndajmi, të shkujmë në punët tona, se kjo ko, në kushton, shumë në kushton, humbje kohë është, unë e di se të gjithë ju jeni të zënë, punoni, po kështu edhe policia i kushton Maqedonisë, parët më dha jepen për të mbajturat. Për në këto gjërat duhet të rregullohen, duhet të nëthrasin edhe të ulimi të bisedojmë me njerëzit të arsimit të shkencës, të bisedojmë me Ministrinë e Arsimit të Maqedonisë, dhe jo të bëjmë dialog me polici. Sot mbarë bota, Evropa, Amerika, qudite, që është e mundur dikuj t'i ndalet shkolla, t'i ndalet arsimi, në kohën e sot me të kompjuterizmit. A mendojnë ato njerëz pak? A mendojnë se këtu një popull i tërë kam betur në erësirën shekullore? Ashtë koja fundit, nuk mund të lërtërim parësim. Duhet edhe ne të shojmë njerë të nëndzet bjellit, të shojmë dritën e diturisë. Në duhet të jojmë mo të rrim në erësirën shekullore. 50 vjetë kemi dëruar. Në duhet të dëruar në. Sot, me të drejtë ne mund të pyesim se ku do të ishin shqiptarët e Maqedonisë pa projektin që u finalizua nëpërmjet ngulmimit mbi njerëzor të profesor Fadil Sulejmanit. Dhe përgjigja është e nënkuptuar. Ky projekt na hap mendjen dhe na zgjeron horizontin. Na krijon një botëshikim të pastër mbi botën në të cilën jetojmë. Fadil Sulejmani na dha një laps, në dukje shumë i thjesht, një libër, në dukje gjithashtu shumë e thjesht, në përmjet të cilve do të shënohet përvoja e dija dhe do të mbartet ndërmote si një nga triumfet më të mëdha të njeriut. Koha për të cilën punoj profesori i nderuar po vjen në vazhdimësi dhe për të duhet të punoj si cili me dashurin dhe ngulmimin e ti. Për këtë shkak, një popull i tërë sot i bën nderimet më të përzemërta rektorit të par historik të kryeveprës kapitale, Universitetit të Tetovës. E nderon dhe do të nderoj ndërmote këtë ndezës qirinsh në erësir, drita e të cilve do të reflektoj fuqishëm në botën shqiptare me të gjitha spektrat e saj shpëtimtare. Dritë dhe hire, pas ndërbreza shqiptarësh, emri e vepra e ti madhore. Kjo sot është lutja që bëhet nga të gjithë, një lutje për shpirtin e një njeriu që një kombi i vjen rallë, por ardhjet e cilit i hap shtigje të reja gjallimit të një kombi.